Fillon ndeshja në Zahir Pajaziti vendësit. Shohim tani mundësia për skuadrën e Gjilanit, goditja nga Musolli, pozicion i rregullt. 1-0 Gjilani avanson. Minuta 7 Granit Jashari. 7 minuta loj, Granit Jashari gjendet mos miri. Këto javën njëherë shohim situatën, pozicioni është i rregullt. Goditja e but, por nuk ka arritur të ndalë Ilir Avdyli, e pa Musolli. Po, kur pasimi i Redon Islamit për parim Islamit, mundësia për skuadrën e Gjilanit. Rrezik mund tjetë. Ende nuk ka kaluar kjo aksion, goditja ty Islamit, 2-0! 2-0 për Gjilanin, e njerë. Do ishte goditja Zekës, u blokua, u ngri Zeka më pas. Goditja Musollit dhe në vendin e dur pas dobimit të topit nga Ilir Avdyli për parim Islami. Edhe njerë, Musolli dhe Islami në vendin e dur, në kohën e dur. Fernando Augusto. Mund tjetë situatë rrezikshme kjo dhe 2-1! Trimror Selimi minuta 39 e lapit në loj. Edhe njerë, arkimi nga Fernando Augusto, Ali Dema asistoj për mrekulli të Trimror Selimi. E pranon Augusto, pasimi mirë është kë, të getrit Limani, Limani shtylla! Bie krejt si shtani mbrojtja e Gjilanit, shojmë se sa me lecik këtu Limani të në rolin e sulmuesit, Kurtaj e kalon Ylhoxhën, Kurtaj! Mundësia, çfarë rasti ishte kë? Kë është rasti i parë, më serios, në pjesë në dytë, rasti ku u afrut për skuadrën e Lapit. Do të arkoj Augusto tani. Augusto, Kurtaj goditja dhe e kap topin. Edhe njerë, situata. Gjilani definitivisht me një mbrojtje, hekur mbrojtje.